Unë edhe Graniti, tani vazhdojmë me i nda disa çmime që i takojnë Ziko TV-së për t'i dhënë. Fillimisht do të fillojmë me dy çmimet që sivjet jipen për herë të parë. Janë çmime speciale që jipen për fituesit. E festivalit Çelësi Muzikor. Për këtë arsye ata nuk kanë pas drejt me konkuru dhe me qenë të nominuar në Zhurma Show sepse i njëjti televizion i organizon dyjat. Prandaj kemi vendosë që s'paku të bëjmë një çmim special që ata të mund të jenë të pranishëm edhe me dalë në skenë edhe këtu, pse jo. Ftojmë time Tinën me na pru nominimet, me pa kush ka fitu, se s'ka vërtet nominime. Okej, s'pari shkon çmimi special, special për fituesit e natës moderne, finales së natës moderne, FK dhe Adelina Tahiri me këngën Magnet. Ftojmë Adelina Tahirin dhe FK në skenë për me marrë çmimin. Kënga është realizuar nga Blero dhe Çekiç. Kënduar nga FK dhe Adelina Tahiri, së fundi kanë realizuar edhe videoklipin, që ka dalë shumë i mirë. Urime. Pikë së pari desha të përshëndes FK-in që më ftoi për bashkëpunimin dhe ju lutem një duartrokitje shumë të madhe për FK-in. Dhe falënderoj bashkëpunëtorët e mi dhe falënderoj publikun që më dha këtë çmim dhe falënderoj Ziko TV-n. Ju lutem dhe një duartrokitje. Ju dua shumë. Je. Ë, mirëmbrëma të gjithëve. Ë, gjithë Nice me marrë çmim, i përshëndes të gjithëve, faleminderit shumë Adelinës për bashkëpunim, edhe ma së shumti Zikos.